Hiqo. E, njeri keq. Mu gëzu që e shet dikon keq, që janë nxerr dikuj lotin, veç kit, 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 kit. Nuk di, unë nuk di. Ky prek aty ku hala s'tu ka shëru plaga mirë, ky vjen edhe ta hap varrin. Ky me di çka, sa shumë jom tu punu me veten, e sa shumë jom tu mundu për mi kalu këto sende dhe vjen ky edhe mi nxerr mu tana jashtë. Vlla, unë dej vonë alo mirë se kum kuptu që s'ko me marrë mami, mu s'ko me mu këthy, unë dej vonë se kum kuptu që se kom motrën gjallë dhe ky vjen edhe vazhdimisht të prekë familje, po lem rahat o vlla se sa s'kum bo. O, sa Edi bre het që tu, mos e fol mu, mos e meno mu këtë sen. Hiq çutina. Jo, be po se që 2 muj e gjysë. Që 2 muj e gjysë dhe bon mu. Hec, hec, ulu, ulu. Hiq çutina, hiq çutina. Tu si kum hi në hak, tu si kum O, kë, hiq o bre tina, o jeli. Mos e meno, ti a din kush je mas pari, jo vlla, qa ki kalue me kajt për çiftin e tij. Asnjë lot s'ja vjen me derdh për një, për një njeri si kë. Edhe pi doket mirë, pi doket mirë, mu më vjen pasha zoti, mu më vjen me kajt, mu më vjen keq për ta. Mu më vjen keq për ta, vlla, qysh mund e një njeri. As keqardhje, qysh mund e një njeri me ra. Përkundrazi, shumë mirë që ka kallzën kush dhe çfarë shpirtit, Se ej, këtu nuk jena tu fol për lojë mo, s'u ka komentohet loja, jon ka komentohen gjana që as jashtë as mrena nuk bën mu cek. As jashtë as mrena. Dije pi meje. Shumë është me rëndësi se për kon i derdh ato lot. Normal. Edhe aja rëndësia ti. Prof. Pse jep Bash çifti ti. Edhe shumë, edhe dy herë është më e rëndësishme se kush ti ka thonë. Bash. Me ti thonë një njeri që ka nivel edhe pozit, e që ka kriter, valla ndoshta edhe me ty kisha kajt, edhe me e bo zgjedhjen. Kur e din se me kënd ke të baj, edhe që e ka që 3 muj ditë resht, dhe qëllimi është që këtu, Sa unë i që tina. Të lutem mos e prish bukurinë që e ki. A ka mundësi? As heqo, ajtë se... Mos e haro këto që ka pri ditushit. Ri, mirje, erdhëm deri në fund, të lutem, të lutem, të lutem. Jo, bre, diti po sa u përmend qëtu familja jeme, s'u përmend edhe s'jam përmend do banor që janë konë këtu mrena, familja, familja, po lema vlla familje ratë, se ti se të qka ka jek familja jeme. Ti nuk e di, sa të mërzit në të sof plagën jetu e hap ti prej familjes jeme. Neve... E di, e di që ka jeme, e di, po të lutem sabër, sabër, të lutem, të lutem durim, të lutem. Të kanë folë edhe këta, edhe diti po të folë, të lutem, e di. A dhimbje veç ti e din edhe veç ti e ndjen. Në ti Po, ki kesh mundësisht. për dekjen e nonës e të motrës. Hiq. O vlla ti Kur- je tu ja çka lujt dojnë ish në atë le momë folin? teme në varr tu e Qasht, përmen. Qasht. Çka të dojnë le Tu e shti folin? qikën e vetë me derë lot, për Dëgjom. çka për fjalë Çka badihava. të dojnë le folin? Kot e kanë. Mbaje qëndrimin. Unë qëndrimin e maj, unë që tu jam, kë mu s'ka me m'zhduk prej qëtuit. Unë e prap përballa me ta, po... Zemër, o kjo. Po, po. Seriosisht e kam. Këtu ki drejt. Kjo është shumë e sakt, kjo është shumë e vërtet, po mundohu të lutem, mundohu të lutem, mundësisht qetësohu. A ka Zot, edhe Zoti nuk ta lën për nesër. Zoti nuk ta lën për nesër, aj që ka jame, ajde shpirt jam, merre veten me të mirë. Lumja ti kush je? Po, vallaj. Lumja ti kush je, lumja ti për nivelin që e ki. Që ta kam martuar. Llafet pri meje nuk dalin kollaj. Duhet shumë që e kom mendu mirë për me, unë me qitë naj llaf pi goje. Ri, që ajo që je, rini që këta që jeni, mrekulli jeni. Kaq. Mbaje vetin, qysh e ke mbajt. Kanë dalë për te që tha edhe Londrimi, kjo, kjo gjithçka është loj, nuk është, unë këto e kom thonë gati që 3 javë, edhe prej fillimit, aty ku mungon konsiderata, aty ku mungon kujdesi, maron muhabeti. Kjo është jashtë kontekstit lojës, prandaj duhet jeni vigjilent, edhe duhet ta dini qartë, Se këtu është mo jashtë kornizave të lojës. Këto janë provokime të njëmendta me qëllim të qarta, që do si do në çdo mënyrë me arrit me të me dalë ekstra eskalim, po. që sa ma letë, ata njerëz të cilë bojnë gjana të tilla, qofsha dhe unë për shembull, nuk e mendoj që e lëndoj ose i boj. është një vet, o vlla, e din, është një të vet. Parashtrot pyetja se sa e din. Ma s'pari është prind. Turpin gjithkush e bart në vete. Marja gjithkush e, e bart në vete kush do që bën gjana të tilla. Aj që kanë të lutem, aj shpirt, qetëso, qetëso, shilot, mos e prish atë bukuri që i kja të fyrë të heshme, Aj ndëgjoj ditushin, qetëso, unë që folë me lëndrushin, me Klodin, Hajde Luçkan, ke gjana ma të mira, ma të meçme, aranzhoje ditën, mendoni diçka të bukur me bo. Thanks, Diti, të Të lutem. Botash. Shumë. Normal që jetë po vlone për familje ngriti zonin, sa herë që ma kërkon dikush, se nuk, nuk jam ardhur në këtu për me ma, për me mu familjen, për me ma shkirë mu familjen e vlerat. Okej. Amo. Këna e Benita, këna jonë. Çka? Po them këna e Benita, këna jonë. Të mirë bërë. Jo, ai këtë pak të të qitë tana. Po e nesër den prime më thot, unë i kum qitë krejt prej vetës. Po, jo, jo, të së qitën prej vetës. I qitën prej vetës në momentin që qoshëm kërcënon. I ki qitë prej vetës, sa zot. Prapë kërcënoj, budalla. Kanë mi la edhe mirë, bile. Far idioti. Çupla, le të bëjmë diçka me ungër. Mos li bile t'ju bëjmë krejt. Që shë dek. Çunë, hajde. Të na t'ja nisim. Hm? Po, më. Po. Tash e shohim. Merë një qatë të bënë, s'kënë. Vë këtu asë me kajtë zbojnë. Thjesht mos me alan këtë. Një poshtër. Si poshtër së ky. Ky kur s'ka me kun i lumtur. Kur? Të i bu që të Lumturinë do të me gjetë mrena vetës. Qikat me ba me.